pas ndeshjes së Vllaznia-Barleti Volej në Superligën e femrave me teknikun e Barletit i dy seti më të mira për skuadrën tuaj, por më pas diçka ndryshoi. Kjo është çështë eksperiencë. Një ekip i ri luan dhe pastaj lçohet komplet. Dhe themi se bëmi sot parë shumë mirë, të dyti shkon deri në fund, po për dy pikë fati ose aty duket mos eksperienca e ekipit dhe rezultati pasaj ekipi nuk pati më kuraj ose fuqi të reagonte dhe për rezultat shkoi ashtu. Për ju fitore e merituar e Vllaznis? Pa dyshim. Dersa Vllaznia fitore e meritoj për të cishë. Cili janë për të njimit e Barletit për të sot? Shiko, kemi një ekip të ri. Një vajzë që është më e madhe, të tjerat janë gjitha studente. Themi se në vendet e 4-vin në 5 besoj do rivali jon prapë për të mund është Vllaznia, që vjen kupa për një javën tjetër, që shohim se si do dalim. Po, me sa shoh, dy ekipet janë pak më mirë, pak më shumë, janë njësoj. Kë shikon si ekip pretendon për kampion? Faza e parë ka të regu që Partizani është ekipi më i mirë, më i konsoliduar. Tash ekipet janë gjitha në fillimet e gati mbaroi faza e parë dhe besoj se do përforcohen prapë. Atëherë si dim se ç'do marrin. Faleminderit. Azë, faleminderit juve.